Në vitet 80, ndoshta jo disident për të shkuar në spaq dhe për të vrarë në shesh, po ka patur, është ndërtuar gradualisht në mënyrë të ngadalt, fine, të kujdesshme, të trëmbur, gjithsesi, por edhe çapajeve në një kuptim, një lloj disidence në jetën e përditshme. Është kështu? Tashi fjala disidencë është fjalë madhe. Ma e madhe, është shumë e madhe. Do më thënë, në periudhën që unë kam jetuar, në atë periud për të cilën, për fjallë që e kemi jetuar, unë qik më shumë, se isha pak më i rritur, të themi, ne ishim oponent, jo opozitar, ishim oponent kritik ndaj gjërave që nuk i kishim, që na mungonin. Dhe kjo sillte në një farë mënyre, kjo lloj oponence sillte një lloj rebelizmi. Por deri këtu, do më thënë, kjo ishte dezidenca jonë, sepse për shumë mu s'm ka shku në herë mën të redzoj pushtetin, s'bajt fjalë. Por që kisha ankesat e mija për librin që më mungonte, për muzikën, për kineman, për film, për televizionin, për... Atere, për këto gjera filloj e shprehëshe dhe kur konfrontoje atë që kishe në kokë dëshirën me atë që ndodhë në realitet, aty fillon të kjo loj rebelizmi. Që të bëndë të mosterie në rjeshtë, kjo është thjesht, do më thonë. Shiko, vitet 80-a në Shqipëri kanë qenë vite shumë të vështira, kanë qenë vite të një shtypje të madhe të shëmtuar dhe antipatike, jo se s'kanë qenë që nga 24-a e këtej, po pushteti u bë më i dobët për këtë shkak më brutal. Shqipëria ishte më e varfër për këtë shkak më e presionuar. Ato vite gati-gati edhe në veshje dhe në, më duket pak si janë ngllëç edhe në botë. Vatat e mdha, një lloj butaforizmi, butalla. Keti këtë ndjesi kur e diskuton sot mbas afro 40 vjetësh? Dëgjoj, personalisht mbas se nuk e kam se kam jetuar në një ambient i çik më ndryshe se në kinostudio, ti e di, unë kam qenë në vitet 80 kam qenë në kinostudio deri në 90-ën që pastaj i kam edhe. Dhe në këtë 10 vjeçar unë isha në mes të artistëve, në mes të komoditetit, në kuptimin e mirë të fjalës. Kjo nuk më bënte të lumtur, sepse kinostudio më pa dhënë mundësinë që të bridhja në për Shqipëri të shkoja deri në lëpush të Vermoshit. Dhe që ishte varfëria, e kam të prekur me dorë. Do më dhe kur mendoj që zbrislin ata fshatarët, apo kudirën që e kishin të pak të mundësim për të ardhur në Tiran, blenin panine nga to 10 lekshet që ti vinin në ujë me sheqer dhe ti hanin si ëmbëlsirë. Që ne për shumë të gjusë panine me qoftë, me djatë, me këto ishin këshut përgjithme në shdoj institucion kishtë nga i klub që... Dhe këtë varfëri e prekje me dorë, e prekje me... Po, kur vje këtu në Tiranë dhe vje ke kjo ambienti pasaj ku ishin artistët, shkrimtarët, aktorët, ku dhe muzikantët e këshu... Sikur harohe kjo. Ky, do më dhe ky ishte defektit. Tirana ishte, nuk duhet them pak më ndryshe, ishte shumë më ndryshe. Po të dilje 10 km nga Tirana ti e kuptoje për një herë se ku... Është e vërtet që Piro Malavecit ka bërë ty të studioje për art dramatik? Ne në Kavaj, se unë e përdor shpesh këte, që në kohën që u vuri Kavaja Nord, Kavaja Sud, unë dashin çdo gjë që ja them në gjuhë huaj, them, ne në Kavaj themi. Dhe në këtë rast do thoshë ne në Kavaj themi shapo. Në vitin e largët 76, 75, ne erdi Piro Malavecit se bëj konkursi i shkollave të mesme i teatrove. Dhe ishte, dhe gjo bëj seriosishtë, nuk ishte palavra, vjeshin drama, bëj kishte pun, nga këto teatro të themi doli Qim Gjepa, Gim Bajko, ku di unë, edhe unë, natyrisht. Falë. Dhe po vinim në Politekniku familjen e peshkatarit. Unë ndërko që dhja nga gjimnazi dhe kisha qënë njëherë në teatr, e dhja privilegjin e madhë që kishte teatri. Do më thënë, ti nuk shkojë në mësim dhe thoshe, është me teatrin. është me teatrin dhe kjo ishte, do më thënë, ishte justifikim një hapë në lartë. Ishte, papa, ishte karta bjanka, kështu i themin e nga, ishte, edhe nuk shkojë. Si që në fakt do të duhet këtë kur ti thua po bëj një form arti, po merre me art, patjetër. Çfarë justifikimi tjetër? Po merre me krim. Sot është po merre me trafik. Po merre me trafik. Dhe puna e parë që bëra, unë shkova, u angazhova me teatrin. Mirë, po duke e ditur që teatri ka punë, ka prova, mu nuk më interesonte kjo punë, mua më interesonte vetëm kjo pjesa e kohës lirë në palestër ku luaj ping pong, ku luaj më ndërkohë, zgjodha policin e dytë. Ishte një ke familje peshkatarit polici i dytë, një që vinte me atë. Dhe ndërkohë unë isha ai që isha pak rebel, pak grizhorm, shumë pak shumë. Një ditë mungonte ai njeriu Petriti. Petriti,
te familia peshkatarit dhe Piro Malaveci gjeti një zgjidhje optimale. Hajdin çik tim tha mu, hajdin çik një minutë. Uloj me lexo këtë tekstin tha. Pse më pse tash më çam që mund gjete me dhe me. Hajde, hajde tha tash. E mirë. Ai njeriu që ishte i smur, një 3 ditë me raport, ku do të serdi dhe unë 3 ditë vazhdova provat me familjen e peshkatarit. Dhe ditën e tretë që unë pasha të që erdhi, Piro tha, ti do qëndrosh. Aty tha mos luaj nga vendi. Dhe atë vit ne fituam konkursin kundrejt Qemal Stafës. Gjimnazi Qemal Stafë gjithnjë ka qenë në majat e teatrit të shkollave të mesme. Atë vit e fitoi Politeknikumi, unë kisha Petritin. Dhe më së sa Piro Malaveci mua më tha, ti duhet vazhdosh për aktor, tha. Dhe këtë nuk e haroj. Gjatë harku të viteve të akademisë, është e vërtet që neve si shkenca në Mamuras, gjithmonë shkonim mbrapa arteve. Dhe dëgjonim bëma të çuditshme të brezit tim. Do të thënë, ato gati-gati të duke sikur nuk ndodhin në Shqipëri, sjellja e studentëve të artit dramatik e të Akademisë Arteve në Mamuras. Nga kjo ne kuptonim që në atë shkollë u bë ka një qef shumë i madh. Bëhej në fakt një lloj jete ndryshe, bëhe, që ta lejon dimensioni i artit. Po, bëhej jeta çik më ndryshe se ishin të gjithë më të lirë. Ishim në mes të domethënë muzikant, muzika, piktura dhe drama. Tani ndërmjet autorëve të huaj, ndërmjet shoqërive, ndërmjet të gjithë ishin pak ekstravagant në llojin e vet, duke filluar nga muzikantët që luanin në një pjesë, për shembull është një që është akoma në orkestrën e radios Gazi, Gaz trompisti, që mua çdo ditë, po kur them çdo ditë, mund të jetë në një përjashtim i rrallë, sa po merja kthesën ke kuvendi, ke ku është sot presidenca, dhe dilja përballë Institutit të Arteve, Gazi, nga kati tretë që vinin që në mëngjes ata që bënin nxemjen, mua më priste me hymnin italian. Po, dëgjoj, po fratelli. Për ditë. Dhe unë e bëja gjithë atë pjesën, domethënë spektakolare për një etude po, filmik. Ndodhte edhe kjo. Ndodhte edhe kjo. Pastaj ishte edhe brezi, ndoshta që ishim i çik më të lidhur, kishim më shumë afiniteti, themi në kavaj. Më të kulturuar. Edhe më të kulturuar, se lexuashin shumë libra. Më shkrim në këtë kavaj. Sa e bukur, më pëlqen. Kavaj nërd. Shumë e bukur. Dhe lexonim edhe një çik më shumë libra. Ishte koha që kur dite një libër, mos tem për këto, se tash gjithë kanë lexuar libra të ndaluar. Nuk ishin shumë ato libra të ndaluar, po ishin ca libra që nuk lejoheshin për motive që unë nuk e gjej dot, për shembull, pse Arthur Miller duhet ishte i ndaluar. Pse nuk e gjej dot. Por gjithsesi duke u quajtur shkrimtar dekadent se i përkiste USA, atëherë në këtë pikë thoshin nuk ndalohet. Dhe ishte qejf i madh kur e merrte në njëri që njihte dikën në bibliotekë, ku diun, e merrte këtë libër, një libër cilin. Që ta linin që ta lexoje brenda natës. Dhe pastaj ky libër qarkullonte dhe po të mos e kishe lexuar këtë librin, ishte sikur nuk e ke parë ndeshjen sot, nuk mund të flasësh për ndeshjen se ti s'e ke parë ndeshjen. Dhe ai libri lexohej dhe duke u lexuar në një kohë rekord, edhe përthithej më shpejt se nuk ishin lexuar tre faqe, pse kismet nesër nga darka, po lexoj një dy tjera harove se çai ishte ai personazhi. Dhe këto libra filluan si thosh u bën në një farë mënyre jo mod, po u bën stil jete. Domethënë, unë një nga librat që kam lexuar më shumë në jetën time, nuk di të them shifra, mos më pyet, është libri Tre Shokët. Që ai libri rinte ke unë në Njestik. Librin Tre Shokët, mund ta di pse? Ja ta them. Edhe libri 12 kariket edhe ku diun se. Ja ishin ca libra simbol. Libri Tre Shokët sepse projektoje jetën që nuk e bëje dot apo që jo, nuk kishe bërë. Jo, sepse në atë libër ndoshta unë edhe jam formuar në një farë mënyre, sepse ai libër të vinte pikat mbi çfarë ishte shoqëria, çfarë ishte sakrifica, çfarë ishte dashuria, çfarë ishte rebelizmi, kur duhet ta shkelje dhe kur e shkelje, si mund të korrigjohi dhe se si mund të komunikoj. Domethënë ishte një gjë që të mësonte që klienti është profesion. Klienti nuk është që hyn ka merri kafe, klienti është profesion. Fillon njeriu ndërton raporte me banakerin, me kamarierin, bëhet si shtëpis, është i mirë pritur, s'ka ku të shkoj, kaloni një herë aty ke. Pra të mësonte gjithë këto gjëra. Të mësonte për automobilat.
Të mësonte dhe qarë është sakrifica. Shiko, ti ke punuar në Kino Studio asistent regjisor një periudhë të gjatë. Një 9 vjet. Dhe për ne që nuk punonim Kino Studio dhe nuk kishim studiuar arte, por shiknim produktet filmike, në kohën e Enver Hoxhës ato ishin të karakterit realizmi socialist, pa praktikisht nuk mund të kërkoje shumë rallë ndonjë gjëra moderne të një karakteri, edhe pse nga pikpamja, stilistike tani më, kur ka kaluar dhe ajo kohë nuk rikthehet më shpresoj, tani mund t'i shohësh me një këndështrim interesant, pa u pështjelluar që po bëj një mëkat, si me thënë mund të ndodhi, nuk është një kiameti madh. Pa diskutim. Si asistent regjisor, regjisorët ishin shumë të mëdhenj dhe të rëndësishëm të Kino Studios, apo jo? Ishin. Kurse asistent regjisorët më dukeshin pak me mentalitet killeri në një sens, sepse ata duhet të bënin disa gjëra, a mund ma të rekosha të gjarin e varrezave? Shiko, në gjarin e vareze, unë bëj një emision në radio, shiko, pe e ka përcej pak për të shpjeguar të varezave. Unë bëj një emision në radio të cilin doja ta tituloja Dallavere Rock. Se ishin Dallavere, ishin muhabete historira të artistëve, të muzikantëve, kryesisht për muzikën, ose totalisht për muzikën. Pastaj me që Dallavere ishte pak turqizm, se nuk e kuptoj për shembull wake up është anglizëm, po ne e themi, deja vu është frëngjizëm, po ne e themi, po Dallavere nuk e themi. Dhe e bëra muhabet e rock, sepse muhabeti është një bised pa tematik. Biseda, nuk mund të bëja biseda rock, se biseda ka një tematik, ne të dy të një kemi një tematik. Dhe e bëra muhabet e rock, dhe te sigla e këti emisioni, kam bërë një slogan që thot, shpesh, legjenda përballet me të vërtetën, por gjithë një fiton legjenda. Ta që kjo e punë e varresës është gjithë një fiton legjenda. Ne fiton legjenda, okej. Okay. Po, me gjitha të, mua më kujtohet, kam shoqëruar një herë në Spaç, regjisorin italian që bëri filmin e famshëm L'America, po. bashkë me grupin e ti. Po. Mua më bën shumë përshtypje sjellja e asistentëve të ti. Ata e shkatruan vendin, ata e pështjelluan marrëdhënien artistike dhe njerëzore, ndërkohë që regjizori ishte i largët, me atë shallin, si me thënë, asistenti... Shiko, në kohë, në periudhën që unë kam punuar në Kino Studio, shiko, unë do të them një shëmbull, nuk do të them nga vetja ime, nuk do të them një shëmbull timin, do të them një shëmbull të Çimdajës, që ti e njeh. Padyshim. Është shok, vlla, mik, etj. I cili ishte asistenti Taqo Anagnosit, i Dimitër Anagnosit, tek filmi 14 vjeç dhëndër. Taqo po vuante për të gjetur atë djalin. Asistenti, që ishte Çimi dhe kjo ishte... Duhet shkonte në përshkolla. Pa tjetër. Kjo ishte puna jonë, për shembull te filmi Fraktura, që unë kam qenë asistent, nga Edvin Kulluri dhe ca të tjerë, do më thëmë fmi që një sot janë mjek, janë ingjinier, janë të ri. Shko, i zgjidhim në përklasa dhe e ndërtonim, ishte asistenti që e ndërton të këtë. Regjizori jep të aprovimin e kësaj pune. Zgjidhte, i pëlqente, si pëlqente, po përgjithsisht, kjo ishte puna jonë. Dhe Çimdaja, mbasi brodhi shkolla, merte 1, 2, 3, 4, 5, ja qonde. 1, 2, 3, 4, dikur përfundoi në një shkollë, tash nuk di të ta them se ka vite, hyri brënda pa ato të klasës, qoti, duke dalë këtë dira pa njërit. Qonë që ti këmë i thënë, u qua ishë, hajti qik me mua dhe. Dhe vajti në Kino Studio, e mbajti nga dora atë, hapi derën dhe i tha ta që s'ta gjeta, dhe e futi brënda. Ta që e pa tha po e ke gjetur. Kjo ishte puna asistentit. Përveç tjera, pasaj që organizon të sheshin e gjirimit, dhe sheshin gjirimit, nuk është si sot, që është kompjutë, ishin metrat e filmit, se filmi ishte valut, ishte valut, ishte peli, ishte kështu shirit, pelikol, dhe bëheshin dy, kur shkonin tre dubla, me ndoheshin mirë, dhe përgatitja për të ardhur në shesh gjirimit ishte shumë me madhe, aktorët vinin të përgatitur me tekst, me mizanskena, ishin të gjitha gjërat gati. Pra ishte një proces tjetër. E proces e ku kampion, ishte ky do të jemi të shkisë së mbikë. Po, kështu na ndodh të tërve. Po, na ndodh të tërve. Si ke punuar ti me Rikard Larjen, duke patur parasysh regjia, ju lutem, mbajeni mendin gjatë gjithë kohës në kamera, nuk ka nevojë për kundër figurë, sepse ka shumë rëndësi. Landi. Po, pra, më thuaj... Më përmende një emër që unë po t'isha gocë, nuk isha menduar dy herë. Prandaj nuk është menduar Marieta Lare. Artist i madh, njeri i madh. I vështirë? Absolutisht jo. Njeri i bukur. Po njeri i bukur, jo i bukur se të bukur e dim se ka qenë në ekran në çdo moment, po ishte i bukur brenda.
Ishte i bukur, domethënë, po të hyje brenda ke Ricardi, çfarë nuk shih vjet detin, malin, kodrën, muzikën, saksin, artistin. Ishte i jashtë, unë e kam pasur shumë mik, më vjen keq që them e kam pasur se vazhdoj ta kem mik. Dhe më ka dhimbur, domethënë, janë ca njerëz që kur ikin nga kjo, këto për shembull, janë tatuazhet e mia për ca miq që nuk janë më. Që unë nuk i heq sër sikur kam hequr numrat e celularit nga telefoni. Dhe janë dy ndër këta artist që vërtet më ka dhëmbur shpirti deri atje ku s'mban më. Ishte Artan Minarolli dhe Ricard Ljarja. Dy njerëzit e mi të artit që pasaj për të gjithë natyrisht Gim Kiriaqi e të tjerë. Cili është raporti yt me Çim Xhepën? Çim Xhepa pik. E kam shumë të mirë raporti me Çim Xhepën, realisht shumë të mirë. Domethënë, asnjëherë dy pika, Çim Xhepa, dy pika. E kam shumë të mirë raporti. E kam shumë të mirë raporti me Çim Xhepën. Nga pikpamja e një lloj tronditje që patëm në vitet 80 me disa role në film dhe në teatr të Çim Xhepës dhe të një mendimi të përgjithshëm që i brezi të vet ai është aktori më i mirë. Ke patur këtë ndjesi? Edhe në mos ka qenë më i miri, ka qenë. Ishte periudha që nuk kishte konkurent. Çimi në atë periudhë ishte heroi i skenës dhe i ekranit. Se gjironte, do më të mbrënda ditës, shkonte në dy filma, vinte bënde dhe shfaqen dark. Një ngarkes e jashtë zakonshme. Dhe, që e priste makina ke dera, mbaronte shfaqen ora 9, e priste makina, e qonte në berat, gdhinte në berat, gjironte, vinte mas dite, shkonte dublonte, vinte në dark, bënde shfaqe. Dhe kjo ka qenë aq heroike sa një dit, kur unë i takova në rrug, i thash Margaritës, me cilën natyrisht që kam raporte shumë mira, si ndryshon kjo botë Margarita, i thash, ishte me gjithë Çimin. Pse tha? I thash dëgjoj. Deri dje shikonim Çimin në rrugë dhe thashim, "Ua, çumni Margaritës." Tash i shikojmë ty në rrugë dhe themi, "Ua, mama e Çimit." Ama le, tha, "Çke më bën, çke që më ngacmon mamin." Shiko, kinostudio duhet të qenë interesante. Nga intervistat që kanë bërë me njerëz të kinostudios, të gjithë e thonë këtë. Do të thonë, diktatura se jo, kinostudio ku prodhoi ndër të tjera art, ai art, nuk jemi këtu për ta gjykuar. Ishte interesante nga pikpamja e marrëdhënieve njerëzore. Po radio? Pse ti nuk i rezistove radios? Ndoshta nga ky zë? A ke hunger një herë hallve? Po hallve me shumë sheqer. Thotë që si mulleti. Kjo është radio. Hallve me shumë sheqer. Ai e përdor për faqizmin, thotë, keni pa thonë ato katonarët, një brikë o faqizmi, thotë, kjo është radio, hallë me shumë sheqer. Radio është motra e librit për mua. Si me thënë, mediumi më afër të lexuarit. Pikërisht. Dhe pse? Ndoshta mund ta kem thënë edhe herë tjetër diku tjetër, nuk ka rëndësi, po radio nuk është indoktrinuese. Televizioni, kjo që po bëjmë ne të mbyt me figurë. Është diktatoriale, prandaj. Në një farë mënyre, po. Filmi, gjithashtu. YouTube, ku diun the, tash Netflix, të mbysin një, të indoktrinoj, nuk të lën hapsirë të fantazosh. Radio këtë ta lë të lirë fantazinë, si kundër ta lë libri. Dhe e kam treguar dhe njëherë tjetër, dikur kam pasur një shoqe, që bëni mua bete, ku diun, në mosh të hershme. Dhe një herë ajo donte të më tregonte për një që e ngacmonte, nuk e mbajmën një diçka e tillë, dhe po mundohej të më shpjegonte cili ishte. Më thoshte, "Shiko, është një kështu nin në fund fare kur e pa që unë nuk po e gjeja, do të më thamë, "Ore, shiko, ai ke lexuar tre shokët?" Më thamë, "Po, i thoshte. E ke parasysh Lencin?" Po, "Fix." Do më thënë, ajo kishtë ndërtuar figurën e Lencit në kokë. Si kundër në çdo roman, në çdo libër që ne lexojmë... E identifikove ti më pasat njeri unë duke e... Po, e kuptova kush ishte. Se ishte një hirin të i cullufe, këshu e kuptova. A, e thashe mora vesh se kush ishte. Se ishte ajo cullufja. Do më thënë, neve shpesh në qëllon ato që shohim një film që e kemi lexuar diku libër dhe themi... Pse, se ne kemi ndërtuar imazhin tonë, ne kemi filmin tonë në kokë, gjithë se cili ka filmin e ti në kokë. Për atë roman, për atë libër. Dhe kur nuk e gjen këtë imazh të filmit, thotë, nuk ishte. Shiko, të krijohet një përshtypje për shkak të rebelizmit tënd, qasjes artistike. Ti nuk ishe një simpatizant i muzikës
pop, le themi të atyre viteve, se të duke si kur ti ke bërë një zgjedhje, pra muzika rock dhe muzika soul, ose genre soul. Për ndërko unë e di shumë mirë që ti dashuron Celentano dhe këndon atë, ndoshta ta lejon dhe kjo, si me thënë, tonaliteti e timbrika, pra... Se vorte saj. Pra, qësh kjo... Pra ti si një njeri i Beatles dhe ABBA, je ABBA. Si një njeri i Beatles dhe Rolling Stones, je Rolling Stones. Si me thënë, pak hard në një sens. Rrugës kam kuptuar se për shumë, unë vërtet jam simpatizant i Celentanos pa diskutim. Por, kam rrugës, kam fituar dhe kam filluar të shoh edhe ca të tjerë. Fillova rrugës noshta me pak vonesë, kuptoja madhështinë e Batistit. Fillova të kuptoja madhështinë e Fabricio de André, të poemës ti, të sarkazmës ti, të ironisë të ti. Fillova të kuptoja Muddy Waters. Fillova të kuptoja Tina Turner. Fillova të kuptoja Rita Franklin. Fillova, do më thënë, u hap gama. U hap, u zjerua. Kjo ishte fatkesia e viteve tona, që nuk e kishim të gam. Më ka ndodhur njëherë, unë kam shkuar në për shumë koncerte, dhe një shoku jonë që nuk është më me emrin Mone Pule. Personazh i jashtëzakonshëm i Tiranës, që dikush thotë është batutaxhi, po Monia ishte filozof. Absolutisht. E jemi dakord kë i këpjesa. Kur unë po i tregoja për ca koncerte ku kisha qenë, Monia në atë qetsin e vetë dhe në filozofin e ti tha, Mando, ku shkon koncert e cik jetën? Shumë e bukur, e thënë thjesht. Dhe unë kam pasur fatin që këtë jetë ta cik, ande. Kam pasur fatin për shumëll të shikoj Ray Charles në teatr në Milano Rada 4. Duhet këtë qenë transformuse për ty. E jashtë zakonshme. Kam parë B.B. King në teatr, dhe kur B.B. King po luan të Thrill Is Gone, mu mi iknin lotët, nuk mi... Dhe e di qërë kuptova krasëti që mua nuk mi iknin lotët se u emocionova, se unë atë këngën e një veqin 70 në burë, nuk është se qaja ku unë e humbur. Atë momentin që unë duhet kisha qenë atje. Dhe të mendosh që në vitet 70, kur unë kam pasur fatin të jetoj vitet 70, pavarësi se 73, 74, filloj shpata, Damokleut, helikopterit, Zori Krahun, fillu në ikën sa koka, muzika në Tiran ishte në tavë, ishte e përdiqme, e kishim në përduar, nuk linim emision në radio, do më dhe ndodhë dhe shpesh, dhe kjo ishte normale, që iknim nga Gjiro për të ndëgjuar një emision, supersonik, që vazhdo të 35 minuta dhe dilim prapë në Gjiro. Pa të nuk e umbisim, se ishte muzika underground, nuk ishte muzika komerciale, ishte muzikë. Dhe kur sot unë shof Jefferson Airplane, unë Jefferson Airplane i njofë në 70-ën, apo ku di unë, Creedence Clearwater Revival, i njofë atere. Breze i këti momenti takohet në përbare, në përpabe. Kur ne themi që Gjiro ishte një gjë ndryshe, ata qeshin, sepse nuk e kuptojnë dimensionin. Naturisht, mos ndoshta ne e mbivlerësojmë pak si shumë atë shëtitje budallaqe në të njëtin si kali në lëmë, apo ishte më shumë se sa një ecje dhe ishte një element komunikimi? Ndoshta ishte më shumë. E pare heqim aktivitetin fizika, që esnim. E dyta punës ishte një sit. Sit. Si ishte sit? Ishte sit sepse në Gjiro, jo të gjithë ndeshin, do më thënë fillon të seleksionohet Gjiro. Do më thënë tinder ato fytyrat në ato turmin që shkonte dhe turmin që vinte, fillon i seleksionoheshin ca element që të bënin të ndroje drejtim të ktheheshe. Të rije ta bëje një rrugë, për shumë të qenë qofë se bëje, ku di unë, 500 metra Gjiro, filloj e bëje 5 herë 50 metra, se bëja të 50 metrëshin për të fokusuar. Pra ishte, si tu është një rjetë social, po fizik aktual, jo... Jo virtual. Jo virtual. Do më thënë, sot një dikush, nuk du padashur të sulmoje, padashur të vëpika mbi, mund të ketë 600 frenësa, apo 1000 frenësa në rjetët sociale, dhe e pi kafen vetëm. Është impakti fizik. Pra ndaj, sot për shumët me teknologjin që ka ecur me hapat, ti merë një iPad dhe lexon një libër. Po atë gishtin që lagë a fletën,
atë nuk e kem atë ndjesi. Apo aroma e letrës. Bra, ajo, aroma e letrës. Ai libri që të rinë të këtu të zinë të gjumit dhe ti e kishe kapur, ca flet ke që të vinë të i natë të nesme se do e dorzoj e libri për shumë. Ishte e të mershme. Të shim, u fik, punë më ven, karikim, aty e ke, hape, le. Tu ato të bëj një pyetje në raport me radion, jo me transmetimin, jo me ato që ti ndjen. Po për shembull, unë vetë e kam dashur gjithjet, do ta dua derisa të jem gjallë Radio Tiranën, radion përgjithësi. Po Radio Tiranën veçanti, dhe ndoshta kam një përshtypje, qofsha i gabuar, natyrisht nuk kam jetuar vetëm unë, kanë jetuar përpara meje me shumë pasion dhe natyrisht janë sot ata që janë të rinj që e dashurojnë dhe jetojnë në radio me shumë pasion, po unë vetë kam qenë koreshtar. Mandi, pra janë futur në ato, janë futur ti në ato katakombet poshtë që janë ato babochkat me merimanga edhe që të merohesh nga ajo ersira gjysme frikshme? Të ruajtura në kushtet më të këqija të mundshme dhe më vjen shumë keq që siko, në qoftë se dikush del dhe vendos që ato arkivat të dalin mbi dhe të digitalizohen, unë këtë njeriu do t'i jepja titullin patriot i kombit. Ky është patriotizëm, kjo është ta duash vendin, ta duash radion. Radio është e shenjtë. Radio nuk prekit. Është një personazh që ti me siguri e ke dëgjuar sepse në stil të ngjan edhe në formë Ed Sullivan. Ed Sullivan është ai që shpiku shohën televiziv. Dhe kush kalon të kejt, Sullivan kishtë arritur majat. Dhe më dhe Beatlesat kur shkun në Amerikë nuk queshin, u quetën kur shkun ke Ed Sullivan Show, i cili në vitet 70, diku 71, 72, që mori zgjerim hov shumë show televizivi, tha në si e me ndonë të artme në televizionit, i tha a i që ishte aty dhe unë që isha këtu. A i busishti dhe tha radio ka qënë është dhe do t'jetë një tjetëve. Qa mrekullie. A i kishte shpik shumë të lidhje. Radio. Radio ka një, ky është përcaktimi im. Po e t'gjove nga njëri tjetër ma ka vjetë mu. E qartë. Radio t'i jep mundësin t'i flasësh 10.000 vetave në një të nko, por se cilit veç e veç. Ok, dhe të taruaj autorsin. Se ka mundësin t'i flasë gjithë veç e veç. Dhe gjithë se kusht të merë për vete. Dy pyetjet e fundit, Mandi, nga që në këtë pjesë të fundit të programit, çuditërisht edhe pse flitet në nëzë si marxullo e nga dalë, prapë se prapë rritmi është i shpejt, minutat shkojnë shpejt. Dy gjëra interesante. Numër një, mama jote, një gjirokastrite tipike, ka mbushur 99... Në datë 24 prill të këti viti, mbushi 99 vjeç. Po sa mrekulli është kja? Nuk e di sa mrekulli është, po të rishti nëmërosh nga 70 thu plus i zete dhe shkoket, se nuk i nëmëron deri në fund, lodhesht i nëmërosh. Do më thënë ajo ka përjetuar pa fund. Çfarë thot gjirokastritçe për Shqipërinë e sotme? Nuk di të them në gjë të sakt, por një shprehje e saj që mua më ka befasuar që ishte e vjetshme, kur ishin këto situatat pandemia, kjo mbyllur, edhe diskutonim, i thashu, ajo dëgjonte televizor, mban shënime, fjalë të vështira, shënon që erdhi ki në emision, erdhi ki, i ki tha kështu që ti di, i thashun, hëm ishtë dëgjove në televizion, i thashë, që thani, thashë, si do përfundoj këpun? Upa, si do përfundoj këpun, tha, si ta vendosë që ban babaj? Se shde shë thoshë, unë nuk e di, di të thomë se që tha. Që ban babaj? Upa, si ta këtë vendosur që ban babaj, tha. Qoban babaj ishte hera parë që unë dëgjoja termin qoban babaj. Se çdo të thosht ajo me qoban babajn, unë nuk e di. Dhe, do të mbajmë të këtë shmre. Dhe në këtë moment të jetës tënde kur ti praktikisht prej gati, po bëhet më shumë se një dekadë tani që ti punon në radio aktualisht, po? Po, në radio kam më shumë, po në radio Tirana kam gati po bëhet dekada. Programet janë të mrekullueshme, janë si kur lexon një libër, në fakt, edhe për rock and rollin, edhe për dimensionin soul. Ngjarja, unë
nga që jemi në makinë, radio sot dëgjohet në makinë, një këndvështrim shumë interesant për marrëdhënien Tina Turner me Ike Turner. E kam dëgjuar nga ty dhe më bëri kurios pastaj dhe pash se si kishte shkuar ai raporti i zhurmshëm shumë problematik midis tyre. Në këtë moment të jetës tënde, ndjen që ke kurajon e duhur për të thënë atë që mendon? Po, pa diskutim. E them atë që mendoj dhe e them me zë. Në qoftë se flasim për një marrëdhënie shoqërore jashtë medias, jashtë radios, nuk kam kufi. Pra, nuk kam censur. Brenda medias? Brenda medias kam etik. Pastaj duam ta quajmë censur, e quajmë si të duash. Por radio, media ka një etik në komunikim, në shpesh për shembull un kam një model. Është Paolo Bonolis, që flet me ju nga fillimi deri në fund, cili do qoftë personazhi dhe sado në marrëdhënie intime të jetë me atë personazh. Pra kjo është një etik, nuk është më censur. Tash një njeri që do të hyjë në një media, në radio dhe t'i japi gojës të thotë mendimin e tij, i cili përkon apo nuk përkon me korin, kjo ka pak rëndësi, ka shkelur një, ka abuzuar me atë vend, me atë mikrofon. Unë mendoj që mikrofoni është si arma. Nuk mund të abuzosh me armën, se vret një njeri. Qoftë edhe figurativisht, nuk e di sa dakord jam me këtë gjë. Jam plotësisht dakord me këtë gjë dhe lejo të them që duhet jetë shumë interesante që të ketë njeriu, të ketë për të treguar në harkun e 50 vjetëve, o 40 vjetëve, o 30 vjetëve të fundit, ai ka qenë aty dhe ka bërë gjëra dhe mandi, ti ke qenë dhe ke bërë. Të them dhe një gjë të fundit që shpesh më thonë sa nostalgjike. Dhe unë qesh dhe i them, shikoj, kjo nuk është nostalgji e imja. Se të marrësh avionin nga Rinasi në Malpensa, ke fluturuar dhe ke parë Rinasin dhe Malpensën. Unë këtë rrugën e kam bërë me këmbë dhe kam njohur njerëz, kam bërë stacione, kam ngrënë, kam pirë, kam... Pra, kjo e imja nuk është më nostalgji. Janë kujtimet, i kujtimet e kësaj rrugë. Pra, nuk e di pse duhet quajtur nostalgju. Un kujtoj është më shumë se kaq. Është shumë më tepër se kaq, sepse un kujtoj një ngjarje të një X vite të 80 me çim dajën e bukur e këndshme, por nuk është nostalgji, është kujtim. Janë këto kujtimet që ta pasurojnë, që shtojnë faqe te këtij libri. Që kur vjen fundi pastaj ti ke të drejtën ashtu si kundër thot Jacques Prévert që e ke marrë atë zogun, e ke bërë, e ke futur dhe kafës, ke marrë atë pendën edhe do presësh, po knoja i zogut i firmos. Që është kuadri jote, e bërë pikturën. Tashi, kjo është ajo pëndë, duhet për ishtë presësh. Unë tashi, besoj se i kam, ka fillu zogut më këndoj. Të falenderoj me që zemi të jeri në studio, man. Edhe unë të falenderoj.